εκεί φαινόντος και πασιένε με κηθόντε και κέντε με μισφούντε με νικήν μέτρα τα ρούγες και να τσόνε στυπή. Και είναι και πολλοί αστικοί κομψίου του, δεν έχουν κάνει ουρέντα. Ντρσα και είναι ήμ, καβτέκουν για το κόχος και ούν καμπιάν κτω κάτρ βιέτ σούμ λιάρ και κτέι, μη σου εδί. Σε μπάσκο με ντρίμινε συστέμε με πολιτικέ, καντρούαρ ταμπέλατ, έμρατ, μπισέδατ. Γεσικά σου φυσούα, νιέρζιτ, καζέτατ, ντουκιάνετ, δε σιγουρίστ μακίνατ. Μου αμ καντόδερ τε πανόε νεκτερούκ, και νούκα καντρούσουαρ έμριν τε βάν προντέρ τε σιπτάρετ, χότζα τα σύν. Ρεκτόρι πάρει ουνιβερσιτέτη Σταμπόλιτ, ο σομνίτσαρ πανόε τε ξερούκε, ήσουν αναλφαμπέτ. Σέσαι καμπέτον επί κιάντρ τη γέτα σε παρτίτσι με κοιτέτε. Μπάνε ήμουν λεκτήν ελίου, αυνήλου στέλη. Πρ' τα τσίλιν, ον καμπέρνιε ντοκουμεντάρ. Πρέκεν δέτ δούκεν σένιατ μη κομβενционάλε τη Τιράνας, τη κρουκιτέτερη τη μητερή τη Ευρώπης. Να ζέμερ τη Ευρώπης, shumë pranë kullë se Eiffel dhe Arkut të Triumfit, me 1920, pikrish kur Tirana shpalla i krye qytet, Avni Rustemi ka kryer një atentat politik në emër të shqiptarëve të kohës, që i kishin dhënë dënim me vdekje Esat Pashës, një njeriu të biçosit politik. Avni Rustemi mund të quhet njeriu i së drejtës, ose me termat e sot me shqiptare, një nga njerëzit e parë të luftës kundër korrupsionit. Ai triumfoi para drejtësisë franceze në procesin gjyqësor kundër tij në Paris me 1920. Por, pas 4 vjetësh, me 1924, vritet pas shpinë. Në shpinë të Avni Rustemit, unë gjeta sot godinën e firmës më të fuqishme shqiptare, Vefa Holding. Vetëm kjo grua nuk pas ka ndryshuar në të shesh. Kam letu si një pies e asaj që ka ikur.
këtë godinë, as pak të veçanë për shyrin të uaj, kam bërë celebrime. Pare se të hymën në dhomën e punojësës e gjendës civile, këtu, para zyrës e posës, mënja të njohërit në beluarimin me vargjet e popularizuara në atë kohë të bashkëshorë të sinë. 20 qindar ka për të folur me ty, 30 qindar ka për të ardhur tek ty, 50 qindar ka për të bërë dashuri. Bisedat më të gjalla dhe më të përsëritura vërtiten rreth fajdeve apo skemave piramidale. Këtu sigurisht nuk ka njeri që të mos jetë të nduar nga përqindjet jorse. Në këtë shesh dhe pikrisht në këtë vend kam gjeruar filmin Plumba Perandorit. Djelosh, me 1921, ka qëlluar kundër imperatorit Italis, mbretit të Etiopis dhe Shqipris, Viktor Emanuelit, gjatë një vizite në Tiran. Fundi vasilacet, dënim me varje. Edhe daullin për dëgjoj pas një pauza dhe ndërprerje shumë vjeçare. Brenda kësaj ndërtese, dikur do t'jan thënë fjalet njerëzore të dua, apo më do. Por dikur ama, sepse ka kohë që aty nuk banon kush. Kur është gjuar filmi, muret dhe njerëzit, dëgjonin fjalet dë vigilencë, unitet, që dilin nga kjo godin partije. Vonë pas viteve 90, u shtrua në qendër fetare, dhe sigurisht fjalet Bismillah dhe Allah duhet kënë qenë më të zakonshmet. Dërsa sot, jam i bindur se muret janë kushtuar nga fjalet fitim, përqindje, para, para. Kjo rrugë nuk ka pasur gjërime kronikash. Një rrugë e zakonshme për gati gjysmë shekulli. Kështu që nuk ka asnjë mundësi për të ilustruar atë që ka ikur. Është njësoj sikur të heqësh diçka nga kujtesa. Gjërimet e fundit kronikale janë bërë nga televizioni shqiptar për një ngjarje sensacionale, për një shpërthim që ishte i dytë në Tiran brenda një kohë të shkurtër.
Gjatë se rrugë e kaloj çdo ditë në ora 7:30. Është rruga që më çon për në punë. Godina e Radio Televizionit Shqiptar, rruga Ismail Qemal. Ky njeri ka shpallur pavarësinë e Shqipërisë në 1912. Në këtë godinë kanë hyrë dhe vazhdojnë të hyjnë shumë njerëz. Këtu kanë filluar të futen për herë të parë në 1969. Si zakonisht, paraqesim lejhyrjet para policit. Mungesa e kronikave për vetën tonë më vështirëson diçka tregimin. Shumë nga këta njerëz që hynë kanë ardhur të rinj këtu, por edhe shumë të tjerë janë tërhequr apo dhe janë ndarë përgjithsinë nga jeta. Një ndër ta ishte edhe një shoku im, 22 vjeçar. Si kujtim, ruaj një bashkëpunim me të që nuk u lejua të transmetohet. Ngjarjet e njerëzve janë të ndryshme, perceptohen në mënyrë të ndryshme. Por kjo rrugë ruan historinë në mënyrë të ftohtë dhe të pashme. Ashtu si që mund të ruaj një rrugë. Jo, për viza presi këtu? Për viza presi këtu. Ikim në Itali. A presi për viza? E, për viza, për viza. Kemi tre javë të avë. E, unë kam një muaj, unë kam marë tre muaj. Thank you.
Krumbullimi i këtyre njerëzve para kësaj ambasade më ngacmon kujtesën e një demonstrimi po para një ambasade, në të njëjtën rrugë, 20 vjet të shkuara, ku unë jam aktor filmi. Pjesa dhe këto pelë, herë të gjveshura, herë të ngarkuara me gjelbrim. Oh.
Një kthim pas 18 vjetësh në këto rrugë është një kohë gjatë. Ka ikur një periudhë mbushur me shumë ndodhi, qofshin shoqërore apo personale, që pa tjetër të atrazoj kujtesën. Në këto 18 vjetë ka ndodhur shumë gjarje, disa tragedi njërzore dhe tragedi do të dhimje. Janë bërë disa luftra me pasoja tragike. Ka ndodhur tornado, tërmete, u sulmuan dy kullat binjake. Ka nikur një herë për gjithmonë, por edhe kanë ardhur shumë njerëz. Një vajzë që ka lindur më 1997, sot është bërë e famshme në muzikë. Një djalë ka shkëlqyer në kampionatet botërore të futbollit. Në këto vite Kosova u bë shtet dhe shqiptarët kanë shumë për të treguar. Trenat e jetës nuk janë ndalur, vazhdojnë të çajnë përpara. Këta njerëz, para 18 vjetë, ka mundësi të tregonin më letë çfarë urrenin, çfarë adhuronin, çfarë kishin nga në shtëpi dhe a u mjaftonin paret. Tani, më vjen mirë që u fiksuan disa pamje, që kisha frikë se kujtesa i humbet nga dalë, nga dalë. Them dalë nga dalë, se për mua dhe rrugën ndryshojnë si pa vënë re, njësoj, si gruaja me të cilën jeton për ditë, por me një ndryshim të vetëm, se rrugët bëhen gjithnjë edhe më të reja. Ka shumë dritë në këtë tokë, dhe dritë do të të jetë. Vendosa t'i kthehem përsëri dokumentarit Rrugët pas një ndërprerje kaq të gjatë. Të kthehem në rrugën e shtëpisë ku banoj sot dhe në rrugën tjetër të punësime. Madje se ato tani marrin tjetër madhësi, sepse edhe madhësitë ndrohen ashtu si shtëpia dhe puna e njerëzit. Ngjarjeve mund të vijë një fund, si u them tani studentëve të mi. Për rrugët nuk dish të them, gjironi çdo pamje, se çdo gjë fluturon. Kanë mbetur të gjiruara 100 metrat e rrugës sime për në shtëpi dhe 100 metrat rreth rrotull punës sime. Dhe pas 18 vjetësh, vendosa të tregoj përsëri rrugën e shtëpisë sime dhe rrugën e punës sime. Vetëm se ato tani kanë tjetër madhësi, sepse edhe madhësitë ndrojnë, ashtu si shtëpia dhe puna e njeriut. Unë jetoj tani në rrugën e Dibrës dhe punën e kam diku tjetër. Rreth vitit 2000, u riktheva në rrugën e Dibrës, aty ku jam edhe sot. Për herë të parë, ku isha 14 vjeç, me 1959 kisha ardhur në këtë rrugë si nxënës në shkollën e mesme të Politeknikumit Mjekësor. Në kjo shkollë dilnin ndihmës mjek, farmacist, dentist. Tani kjo është bërë shkollë fetare, medrese. Ty ishë nxënës të shkollës mjekësore, para meje kishin ndërruar profesionin. Kishin bërë shkrimtar të njohur, Naum Prifti dhe Mitër Gjuvani. Me Gjuvanin, pata një lidhje të veçantë në filmin Rrugica që kërkonin diell. Dje? Dje par dje, tjetër par dje. As gjë, as një punë. Si, nuk e shpërndar gazeta dje? Jo, ka një javë që janë pushuar. Këtu, pranë shkollës sonë mjekësore, banon të legenda Panajot Pana.
A i kam betur deri tani një legend. Në atë moshë rrethonin me admirim dhe e ndiqnin nga pas. Madhështia nuk mund të shprehet me fjalë, atë duhet ta shihe në rrugë. Po po, në rrugë, ta shihe, ta takoje. Por, jo vetëm në fushën e lojës. Kudo? Gol! Kujtimet janë të shumta. Ja këtu ku kryqëzohet rruga e Dibrës me rrugën e barikadave, sikur mos kishin bërë ato prapësirat në përbashkët e Tiranës rreth rrotull shkollës, na arrestuan që nga shkolla mjekësore për të na çuar te komiteti i rinisë. Tamam përballë të muzeut të luftës. Pritëm gjatë aty të na bënin antar të bashkimit të rinisë së Shqipërisë. Më vjen për të qeshur kur e kujtoj sot. Shpresën time mos mi qani një tali, jo ata nuk kanë bakrime për atë steshën robin. Këtu është tregu të cilit i afrohem çdo ditë me kam, me makinë. Jam i sigurt që më ka dalë edhe në anë ku nuk kam qenë në Shqipëri. Më kishte marrë malli ta xheroja përsëri. Është një nga pikat që nuk ndryshon lehtë. Kam gjetur edhe një kronik të xhiruar shumë vite të shkuara nga kinastët tan. Para disa ditësh këtu takova një të njohur që nuk kisha parë që atëherë kur fillova xhirimet e këtij dokumentari. Më kërkoi falje për një ndodhi të 18 viteve të shkuar, të them të drejtën unë e kisha harruar fare. Kur ta takoj përsëri, me siguri do të jem duke gjeruar në një dokumentar tjetër, sepse kam dëshirë të ndal pak kohën në ekran. Nuk qëndrova kot të këshish, ku është një selije bankës kombëtare, për të rinjt ajo që ndodhi me 1997, me lavdin dhe rënjen e skemave piramidale, mund të duket gjysmë prallë, por përsëri pas ka gjithë vitesh, merren parat, dhe fajtori ende nuk dihet. Shqiptarët, shumë herë nuk din të japin përgjigje për gjërat e tyre. I lanë në arres. Kur qirova gruan që qëndronte në këto qoshe rruke, vura rese ajo gjatë gjirimeve, reguloj flokët në permanent. Nuk e thashtë atere. Po ja, po e them tani. Po e kërkoj përsëri atë, po nuk po e gjej. Por nuk besoj se ka ikur jashtë Shqipërisë, si kanë bërë 1 milion shqiptar. Nuk ishte mosh për të ikur, por ndoshta ka ikur për gjithnjë. Gjatë këtyre viteve, kam humbur edhe unë shumë njerëz të familjes. Më kanë ikur edhe miq. Po, kjo është jeta. Kjo rrugë tani është për shumë të tjerëve. Si të thuash e mileniumit të ri, një fjalë që u shfaq dhe u zhduk shpejt e shpejt. Sepse në fjalorin e ditës ndërhyjnë dhe ikin shumë fjalë të reja. Por mbeti fakt që unë u bëra gjysh, më kanë ardhur nipi dhe mbesa. Këtu në fillim të rrugës së Dibrës, është një copë rrugë që djemt më të spikatur të asaj kohë, i kishe vënë nofkën Broadway, po më kujtohet Bebi, Lati, Fredi, sa i miri. E, andër të rinistë dhe viteve 60. Ata u bën të famshëm sa hynë edhe në letërsi. Por njëri nga ata e ka plotësuar andër. Ka ndërtuar një hotel me emrin Broadway. Tërsa sa i miri, u bën regjizor filmi. Te kjo banes, ka banuar Ismail Kadare dhe vazhdojnë të banojë Tritura Gore. Si mbas djesisime brenda këtyre mureve, janë shkruar dy nga veprat më të arritura të letërsisë shqipe. Kadare ka shkruar Pallati i Ëndrave dhe Agolli, Shkëlqimi dhe Rënja Shokut Zylë.
thuhet se këtu ka banuar Fanoli vetëm pak muaj si kryeministër së bashku me lavdinë e shqiptarëve të tjerë që jetonin në Shtetet e Bashkuara. Një prift u bë kryeministri shqiptarëve me shumicë absolute muslimane. Një befasi për shumë të tjerë, po jo për ne. Qeveria e tij u rrëzua me gryshtetin pas 6 muajsh. Tregojnë se i duhej të largohej mes rrëmujës së madhe, dhe kur arriti në Durrës, u kujtua se kishte harruar në Tiranë dorëshkrimin e përkthimit të rubairave të Omar Khayyamit. Dërgoi një të besuar që t'ia merrte, dhe ja fatmirësisht ne i kemi edhe sot këto mrekulli në Oljane. Natër kur flija, më tha shpirti, pi, në gjumë dhe në varë, s'ka lumturi. Reju, saron zbras kupa dhe puth qupa se ke shekuj që të flesh në qetësi. Këtu është zemra e bulevardit më të famshëm të Tiranës. Këtu duket sikur përfundon ajo që mund t'i përkas vetëm një njeriu, megjithse secili e quan rruga ime. Kjo është rruga dhe sheshi i njerëzve që ne i quajmë njerëzit e dykorrikut, që larguan të parët nga Shqipëria në mënyrë masive. Rruga e të gjithë emigrantëve që jetojnë jashtë Shqipërisë. Rruga e atyre që zbresin për herë të parë në Tiranë, dhe atyre që ngulen këtu. Rruga e atyre që kanë ikur dhe atyre që do të vinë. E vetme që do të mbetet një, e vetme, e të gjithë së bashku. Çdo kujtim kryqësohet këtu. Çdo njeri ka magnetin e vet. Kam një lidhje shumë personale me këtë botë rrethërot. Banoja në hotel shumë pranë komitetit ekzekutiv apo bashkia si quhet sot. Më 1971 në lindje vajza, ishim pa shtëpi dhe çdo mëngjes çohesha herët për të mbajtur radhën në komitetin ekzekutiv. Më kujtohet edhe kur shëm. Në qendër ishin dhe kafenet më të frekuentuara nga unë dhe miqtë e mi në atë kohë. Kishte shpëtuar ende kafja e famshme dhe më e vjetër, Kursal, që e kisha pranë hotelit ku banoja. Dhe aty vija shpesh me gruan, bënë një parfe që asaj i pëlqente shumë. Fillimi i viteve 60 solli kafe Florën. Më vonë shumë e dëshirueshme u bë kafja Pallatit të Kulturës. Kam një impresion të veçantë nga kjo kafene. Radio Televizioni Shqiptar, ku sapo kisha filluar punë, organizoi aty mbrëmjen e vitit të ri 1970, dhe unë vajta së bashku me Natashën, ende studente. U paraqita shokëve të mi të rinj pas shorten tim të ardhshme. Nuk e kam parë ndonjëherë tjetër më të ndrojtur se sa atë natë. Po ndoshta edhe të lumtur, nuk e di. Më duke sikur dëshiroj të rëmbej këtë rrugë për vete, po ndërhyj në kujtimet e çdo njeri, dhe kur fiksohet diçka në kamera, ajo nuk është më një njeriu të vetëm. Në fund të fundit, po fiksoj atë që mbetet gjithmonë publike dhe nuk e çfarë ti bash. Ja, me Timo Flokën, një mik prej 50 vjetësh. Kush e di se sa herë nëpër këto kafene kemi kaluar kohën bashkë. Gjithmonë diskutime, projekte, diskuto për arti, por deri më sot, nuk ka rrasisur të jetë aktor në ndonjë film timi, se bashku kemi qenë aktor në disa filmat tjerë. Por besoj se filmi i mirashëm në qendër, do të ketë temperamentin e ti me zetar, që unë ja njën ndoshta më mirë se askush. Temperamentin e një aktorit të masë që është Timo Floko. Thank you.
Kjo është qendër e kryqytetit, e qytetit Tiranës. Gjithë ngjarjet historike, politike, gëzimet, fatkesisht edhe trishtimet, ka ndodhur në këtë shesh. Mban emrin e heroit ton legjendar, sheshi Skënderbej. Çdo njeri nga ne ka kujtimet, por kuptohet nuk kemi bashkulltar gjithë kohës të ndodhive historike. Por një gjë e kam bërë, se kush vjen në pushtet deri më sot në vendin ton, vjen me lavdi dhe ikën i dështuar. Këto vajza studentët të shkollës e policisë, njëra nga Fieri dhe tjetra nga Burreli, më kthyen pas ndër vite. Pikrisht këtu, pas shpinës, ishte një studio natyrale e fotografive. Nuk ka njeri besoj që ka banuar në Tiranë që të mos e ketë si kujtim këtë vend. Nuk di se si në kuadrë të ndryshimeve u shpërbe. Mendoj se do ishte me interes të ishte ruajtur si një muzej kujtesës së një qyteti. Diskutimet për qendrën e Tiranës janë kthyer në betejë politike, por nga kompleksi i ministrive dhe deri te vendi ku punoj, do të jetë ndoshta i vetmi kilometri Tiranës që po thuaj nuk mund të preket më. Këtu nuk kanë guxuar të hyjnë as dyqanet e firmave më të shtrenjta të botës. Pranë bulevardit është një degëzim që ne ecim me këmbë për të shkuar në kineman më të mirë të qytetit. Këtu në shfaqin premierat e filmave tanë, së fundi u shfaqet dhe filmi i Imbiri, Joni Shanaj, Farmakon. Për koincidencë, si unë dhe Imbir, në filmat tanë të parë, kemi pasur aktorin Niko Kangjeri. Kjo... Këtu para Hotel Dajtit, që pas shirimit e teri në fund të viteve 60, montohet tribuna për parakalimet e një majt apo paratat e ndryshme. Kështu që Hotel Dajti mund të quaj edhe si një vend i rëndësishëm pelegrinazhi. Parakalojnë kolonat e studentëve nga shkollat e larta të Pleuton. Manifestimi një majt shprehu ndjenjat e popullit shqiptar për paqen, miqësinë, socializmin, dashurin dhe besnikërinë ndaj marksizm-leninizmit, ndaj partisë punës që u theq popullin me siguri drejt lumturisë. Kam dëshirë të qëndroj këtu para Hotel Dajtit, i njohur, i famshëm për gjithë shqiptarët. Nëse. Tani duket se si është katandisur dhe askush nuk përgjigjet përse kam mbetur kështu. Thuhet çështje banke, çështje parash midis bankës të shtetit për shtetin shqiptar. Por siç e shihni është një godinë e harruar e praktikuar. Por unë dua të tregoj diçka personale.
përfytyrojë një djalosh që në korrik të vitit 1965 ka vendosur të largohet nga profili mjekësor i shkollës së mesme dhe pas 2 vjet pune në një spital vendos të kokoroj në shkollën e lartë për aktor Aleksandër Mojsiu dhe flej në Hotel Dajti, me i famshëm dhe me i pakapërcyshëm. Një andër atere, e mbaj mend që fjeta në dhomën 101, me 101 i dënonin atere të gjitha ta që nuk përshkatoheshen. E që të diqme kur më mendoj sot, si vajta në Hotel Dajti? Na pëlqen të rrim të flasim e mi ta. Takohem shpesh me Rikard Ljarin. Në vitin 1990, kur Gjirova flet të bardha me skenar të Natasha Lakos, Rikard ishte zhytur në rolin e një shkrimtari me monologje që i hapën shumë punë mendësisë asaj kohe. Ishte një kënaqësi e madhe krijuese, pikërisht për ato ide të rënditëse për kohën. Duket si një koincidencë, pasi sot Rikardi vetë është një shkrimtar, një prozator i veçantë, dhe unë kam privilegjin t'i lexoj disa romane dhe tregime të tij, porsa janë përfunduar. Diçka duhet ndryshoj. Duhet të rënditet, duhet të shkundet, sepse letërsia kërkon gjithë një më tepër. Do të duhet ta kapërcej atë që kam arritur. Kam shumë kujtime që më lidhin me këtë bulevard. Ku isha nxënës apo student, pa tjetër që do të rreshtoheshin dhe do të parakalonim këtu për një maj apo parada. Po ashtu, si regjizori televizionit shqiptar, do të transmitoja gjithçka që quhej sukses. Po ashtu, kam transmituar edhe pelikrinashin e vdekjes së Enver Hoxhës, pa harruar gjithnjë, se në mbrëmjet e vona, ky bulevard bëhej shumë i frekuentuar nga ne që banonim Tiranë. Vonë, shumë vonë, u rikthye ky shesh për të tjera ngjarje. Me 1998, gati një krushteti i dështuar, po që kishte në bazë gjoja si pretekst vrasjen e një njeriu, liberatori i demokracisë. E dhimshme e gjitha. Besuam se u harrua e gjitha jo marrëzi. Por jo, jetohet në Ballkan. Ose më mirë në Shqipëri, ku pasionet politike janë më së të qartura. Këtu përballë, qëndrojnë dy gotinat më të rëndësishme për jetën e një shteti. Kuptohet, edhe për ata të çdo njeriu. Njëra ka qenë godina e partisë, dhe tjetra e qeverisë. Sa herë kaloj këtu, sidomos natën. Pyes veten, se në çorë të ditës apo të natës, brenda këtyre mureve janë marrë vendime të rëndësishme. Po cilat vendime? Ato për zhvillim? Apo ato për eliminim? Sigurisht ato për eliminim kanë qenë nga më të dhimshmet. Duken si makbetjane kurthet që kanë kurtisur për njëri tjetrin, shtuket fizike, burgosjet, internimet, për mira, mira. Sa shumë shqiptar janë burgosur dhe internuar, apo edhe janë vrar. Këto ndonin në kohën e diktaturës së proletariatit. Por fatkesisht,
edhe në vitet e tranzicionit, shumë shqiptar u vran për arsye të ndryshme, për motive të ndryshme. E, një dualitet mes dy godinave, mes mureve, ndoshta edhe të frikshme. Ndoshta edhe jo. Tu të ksheshi në Tereza, dhe ishtë student e kohës që për student e sotëm duket e largët, sigurisht që kemi kujtime tona, se cili ka të ndryshme, por kronikat arkivale e japin mjaftë mirë atmosferën e tyre vite, vitet e aksioneve, vitet e rinis që gjithmonë do të këndon të këngët revolucionare. Po, ashtu ishte koha. Një shkrepje fotografie nga ndonjëherë të ndryshon të gjithë jetën. Në vitin 1969, ende student i vitit të fundit, qëndrova pranë aparatit të mjeshtrit Ilia Tërpini, që kishte qenë mësuesi dhe ishte bërë operator filmi. Erdhën të dy me Viktor Gjikën të shihnin shfaqjen e diplomës. Me sa duket Gjikës i pëlqeu interpretimi im dhe më dha rolin kryesor në filmin I Tetë Mbronc. Rustem, qëndro këtu, mos luaj nga vendi. Se shkonde disa herë në kinema, sa herë që çfarë film dhe qante sa herë shite busin. Në atë kohë, njerëzit si me humor thoshin shpesh se vetëm dy njerëz kishin parë për si gjalli vetën në bust, Enver Hoxha dhe Mevlana Shanaj. U bëra një ditë kureshtar, pasi Kinostudio Shqipëri e Re nuk ekziston më, dhe thash, ku është ai bust, ekziston apo jo? Dhe vendosa ta kërkoj. Nuk e di si ka shpëtuar në këtë Shqipëri tjetër. Të kjo godinë e gurtë që quhet Universiteti I Artëve, si unë, në vitin 1969, kam marrë diplomën shumë e shumë artistë tjerë ndër vite. Aktor, këngëtar, balerin, instrumentist, piktor, skulptor, të cilët u bën të famshëm në të gjithë Shqipërinë. Bile
edhe jashtetit. U ktheva këtu, pasi u shkëputa nga televizioni publik shqiptar, në një mënyrë të çuditshme pas një pune gati 30 vjeçare. Erdha në Universitetin e Arteve, profesor, në degën e filmit dhe televizionit. Diçka nga punë të studentët mi po ilustroi edhe këtë rrëfim. Një rastësi që më kanë ndjekur në të dyja shkollat që kanë kryer. Në shkollën e mesme mjekësore ka qenë edhe Sali Berisha. Edhe këtu, prej Universitetit të Arteve, ka dalë Edi Rama. Dy stazhier kryeministra të arshëm nga shkollat e mia. Si po humor po shtoj, edhe unë në shkurt të 1992-shit jam bërë president. Po, kolegja ime Vera Grabocka organizoi konkursin e madh për misin e parë shqiptar. Atje më kishte caktuar presidentin e juris. Përsëri greva urie të studentëve. Studentët që filluan për herë të parë me 1991 grevën e urisë dhe që duelën fitus, është dhe vetëmja grevë që ka fituar. Gjithë grevat e tjera të shumta, të minatorve, të përndjekve, bile edhe të deputetve të organizuar në parlament, edhe të tjera në mes të bulevardit kanë dështuar. Këtu, pas studentëve para stadiumit, më kujtohet si tani se më 1991 u organizua një miting nga intelektualët të Tiranës, ku merr të pjesë edhe Sali Berisha, edhe Edi Rama. Pam kronika, u bëm dëshmitar të ndodhive të pëlqyshme ose të papëlqyshme. Ndoqëm edhe ata që mund të quhet shumë e bukur që nuk do të shlyhet nga kujtesa, vizita e Papa Franceskut. Edhe i e shkeli këtë rrugë dhe gjeti mrekullinë e mikpritjes shqiptare. Një kënaqësi për ne, por një befasi edhe për të tjerët. Po, një befasi për të gjithë botën. Nuk del keq ti duash rrugët, vendin e vetëm ku ende e ndjejmë veten të barabartë me njëri tjetrin. Dhe pikrisht, për këtë ngjarje janë bërë jo rrallë mjaft agresive, jo rrallë vetëm romantike, jo rrallë vetëm spavice. Them se nuk do ke më kohë të merre me ngjarje të tjera bulevardi, pasi besoj fort se shoqëria e ka kuptuar që bulevardet, pa çka se përshëndetemi gjithnjë e më rallë me njëri tjetrin, por janë vetëm rrugë komunikimi dhe jo për të shkaktuar dhimbje. Mjafton t'i kemi të fiksuara që në të ardhme t'i shohim vetëm në ekran. Vërtet, nuk të del keq ti duash rrugët. Me qise kur hipëm në makina duket sikur edhe i tradhtojmë pak. Por nuk kemi faj. Nuk ka njeri që nuk dëshiron të hyjë në atë pjesë jetë që i takon vetëm atij.